Përshëndetje, mirë se erdhe. Fillimisht dua të duroj një muaj sa më të mbarë, dhe nëse vjen për herë të parë në kanalin tim dhe nuk je abonuar akoma, të lutem kliko të butonin subscribe, abonohu, më ndihmon vërtet shumë që vazhdoj të përgatis këto video për ty. Të falenderoj nga zemra për dashurinë dhe suportin tënd, e vërsoj pa mas, dhe tani le të fillojmë me parashikimin e janarit për shenjën e akrepit. Javën e parë akrepa do t'u jepet një mundësi shumë e mirë, mundësi punësimi, për ata persona sidomos që po kërkojnë për një punë të re, ose ndoshta po punoni, por nuk keni një punë në profesion, ose për atë shkollë që keni mbaruar, ky është momenti për të aplikuar, të filloni vitin me sa më shumë aplikime dhe sa më shumë intervista pune, mund të merrni një lajm shumë të mirë, ose nëse keni aplikuar përpara në periudhën e dhjetorit, mund të i dëgjoni diçka në janar, në fillim të janarit. Është kohë shumë e mirë, gjithashtu që mund vi me një shumë parash për ata persona që janë në punë, mund të merrni një bonus në janar, mund vi me një rritje rroge, mund të jepet një mundësi për të lëvizur në një pozicion tjetër që është ndoshta më i mirë, më i përshtatshëm për ju se sa aty ku jeni, por do të ndjeni të lumtur, do të jetë një fillim i mbar, edhe financat do të vinë në rritje dhe kjo do t'ju gëzojë shumë, shikoj. Është një kohë shumë e mirë edhe për të filluar një kurs, për të filluar për të përgatitur në diçka, në qoftë se ndjeni që ju duhet më shumë praktik ose eksperiencë pune. Për personat të cilët janë në universitet momentalisht, ndoshta shkoa e përshtatshme për të filluar një praktik që të punoni diku, ndoshta edhe pa pagesë, por thjesht për të mësuar, thjesht për të fituar eksperiencën, për të krijuar kontaktet, për të menduar në afat gjatë, nëse dikush ju kërkon, hajde shiko, bëj praktik, mëso, por me një pagesë minimale ose edhe le të themi pa pagesë fare, mirë është që ta bëni sepse do t'ju ndihmojë shumë në afat të gjatë. Lajmtari i monedhave lidhet gjithmonë me atë energjinë e studentit kur je në fazat e para të një iniciative, në fazat e para të një pune, kur fillon diku. Edhe ajo çfarë duhet bësh është vetëm të tregosh vullnetin tënd, të tregosh ambicien tënde, të tregosh përkushtimin tënd dhe nëpërmjet përkushtimit, nëpërmjet dedikimit tënd do marrësh ato rezultate që ti doje. Je në hapat e parë, do të duhet kohë. Së tash është një energji fillestare, tregon një mosh shumë të re, ndoshta disa nga ju mund të jeni edhe në mosh shumë të re, disa akrepa mund të keni fëmijët në një mosh të tillë që janë në moshën, sidomos nëse fëmia juaj është në një mosh, po themi mbas gjimnazit, në universitet dhe në qovë se është shenja, ka shenja nëse ashendenten në dem, në virgjëresh ose në mbrëmjeqa, kjo është energjia e fëmijës tuaj dhe ju jeni të interesuar si ti ta ndihmoni që të gjeja të punën e parë apo të filloj të praktik diku apo të bëj diçka për të ardhmen e vet. Pra më tregon për një situatë ku është gjithmonë një fillim, por një fillim shumë i mbarë dhe e vetmja gjë që duhet bëni është punoni, lexoni, përgatiteni sa më shumë që të keni mundësi. Kjo mund të vijë për disa persona edhe në formë autodidakte, nëse doni thjesht të filloni të lexoni disa libra, të përgatiteni vet, s'keni mundësi ndoshta financiare për filluar një kurs apo diçka tjetër, edhe të lexoni, të mësoni vetë nëpërmjet një libri do t'ju ndihmonte shumë. Por fokusi është të merrni hapa praktike në javën e parë, hapa konkrete drejt realizimit të synimeve tuaja financiare kryesisht. Okej? Kurse në javën e dytë shikoj me letrën e yllit të kthyer përmbys. Shikoj që keni dhimbje që mbartni për brënda, që duhet ta shëroni sepse jeni përpjekur ndoshta shumë nga ju edhe po përpiqeni që nëpërmjet punës dhe angazhimeve të tjera të largoni mendjen nga një situatë e cila ju lëndon shpirtërisht, një gjë e së shkuarës, një situatë e cilën e mbani akoma dhe në të nënvetëdijshmën tuaj ju bën disi pesimist për të ardhmen. Kjo është shikoj për disa persona, për disa nga ju, sepse nga letra orakullit kemi poverty, varfëri, pra shikoj që disa nga ju mund të vini nga familje që jeni rritur me mangësi, jeni rritur me probleme, nuk keni pasur ndoshta edhe ato nevojat bazike ose gjithmonë jeni ndjerë pak inferior në krahasim me shoqërinë tuaj, me njerëzit rreth rrotull jush, s'keni pasur mundësi mjaftueshëm, e keni parë se si prindrit kanë bërë punë
punë të thjeshta dhe janë munduar gjithkohës për të mundësuar për ju dhe prapë nuk kanë arritur me ato mundësi që kanë pasur dhe kjo, edhe pse gjërat mund të jenë përmirësuar sot, ju prapë e mbani këtë brenda vetes tuaj dhe është një frikë që ju e mbani me veten, një frikë që ju bën që ta shikoni të ardhmen si të zymt disi. Do të thonë gjithmonë keni atë sensin e të përgatiten për më të keqen, të kem kursime, të kem mundësi që si dihet se çfarë ndodh më vonë, mund të jem përgatitur. Kjo është ajo e mbartur që në një aspekt është pozitive, sepse t'i jep atë egon edhe atë sigurinë dhe dëshirën që gjithmonë të kesh një bazë, sepse edhe të shpenzosh çdo gjë e të tregohesh, mos mendosh për të ardhmen, nuk është mirë. Por në qoftë se është në shkallë të tepruar, pastaj të krijon një lloj frike, një lloj paranoje që gjithmonë edhe një lloj ankthi ndaj të ardhmes, si gjithmonë e shikon që bobo do mbetem, po sikur të mbetemi keq, po sikur të ndodhë diçka, po sikur mos kem më punë, po sikur mos kem më mundësi për të përballuar shpenzimet e mia, dhe deri në atë pikë sa që t'ju kthehet në stres, aty duhet ta mbani nën kontroll pastaj. Okay, duhet që ta frenoni vetë, se letra yllit më tregon që disi e mendon të ardhmen të zymt, e mendon si pashpresë, mendon si një situatë që ti nuk do arrish të gjesh zgjidhje për veten tënde. Edhe thash për disa persona mund të jetë e mbartur nga e shkuara, që ndoshta edhe në familje ose prindrit i keni dëgjuar shpesh që thonë ne s'kemi, ne gjithmonë kemi vështirësi, ne asnjëherë s'kemi pasur mundësi të ngrem kokë. Domethënë afirmime të tilla që janë negative, që mund vinë nga një ndjesi frustracioni, mërzie, por e thën shpesh në familje kur fëmijët e dëgjojnë ndikon që ata të rriten me këtë re të zymt mbi kokë, dhe themi që gjërat nuk do të ecin dhe shohin të ardhmen të zymt. Kjo mund të jetë për disa nga ju, për disa persona shikoj që është ka të bëjë me një dashuri, me diçka që ka ndodhur në të shkuarën, me një zhgënjim, një situatë të cilën ju e keni shumë të vështirë që të besoni, ju ka bërë më të ftohtë, ju ka bërë në shpirtin tuaj, ju ka bërë të ftohtë, ju ka bërë indiferent, e keni shumë të vështirë të besoni tek dashuria, e keni shumë të vështirë të besoni tek ndjenjat e pastra, e keni shumë të vështirë ta shikoni të ardhmen me një sy optimist. Është një situatë, letra yllit më tregon që vërtet duhet të merrni një kohë për të shëruar, për të qenë mirë me veten tuaj, për të qenë në harmoni me veten tuaj, përpara se të rifilloni një njohje ose të filloni diçka tjetër. Okay, duhet të gjeni atë drejtimin tuaj. Dhe ndonjëherë kur gjen drejtimin, kur kupton pse gjithçka ka ndodhur në mënyrën se si ka ndodhur, kur çdo gjë bën sens në jetën tënde, jo më kot simbolika e yjeve gjithmonë përfaqëson atë të gjesh rrugën, të gjesh drejtimin e së ardhmes. Ajo të ndihmon jashtë mase, të ndihmon shumë. Mund të vinë në momente të ndryshme për persona të ndryshëm, por me kalimin e kohës gjithçka që ndodh na bën sens edhe mendojmë, ok, po mos kishte ndodhur kjo gjë, ose po mos kishte mbaruar kjo marrëdhënie, kjo lidhje, nuk do kishe mundësi që sot të kishe këtë partner ose këtë partnerë që ke në krah, të kishe ato fëmijë që ke në krah, që ke ato fëmijë që ke, atë familje që ke, atë gjë që do. Prandaj duhet ta mendoni në sensin e të gjeturit të rrugës tuaj. Tash, mund t'jeni në momente të ndryshme, për disa mund të ketë kohë që ka ndodhur, për disa persona mund t'jetë diçka pak më e freskët, dhe se cili ka kohën e vetë për të shëruar ato plagët e shpirtit, por mendojeni të ardhmen pak më me optimizëm, me pozitivitet, dhe mendoni që gjithçka ka ndodhur për një arsye të caktuar, që edhe pse ndoshta se dini sot, do arrini të zbuloni domethënien edhe sensin në shumë shpejt. Dhe jo më kot kemi dhe letrën e forcës në javën e tretë. Forca këtu që ka të bëj me forcën e karakterit, forca që ka të bëj me integritetin tuaj, forca shpirtërore, forca fizike, sigurisht do t'jeni mirë edhe me shëndet, do të ndjeni shumë mirë gjatë kësaj jave, javës së 3 janarit. Do ndjeni plot energji dhe do të keni edhe atë forcën për të luftuar. Ndonjëherë kur filloni diçka, edhe pse vetë mund të keni pikpyetje, mund ndjeni disi pesimist, se disa persona mund edhe të filloni një biznes ose diçka për të fituar para, diçka të re me lemtarin e monedhave në javën e parë.
në disa momente ju duhet shumë forcë, sidomos në ato momente kur ti thua, a kjo gjë nuk do eci, nuk po shikoni rezultate, do t'ju duhet shumë forcë dhe këmbgulje që të vazhdoni të punoni, të vazhdoni të investoni derisa të merrni ato rezultate që ju kërkoni, ato rezultate që ju doni për veten tuaj. Në njëherë njerëzit rreth rrotull jush mund të kenë dyshime, mund të thonë, a pse i fillove këtë gjë, është e kohë, po harxhon kohën tënde, po harxhon paratë tua, nuk ka rëndësi. Për sa kohë që ju besoni e ndjeni, thoni do ketë të ardhme, mirë është që të jepni maksimumin edhe të vazhdoni të keni forcën për të luftuar. Jo më kot edhe personazhi këtu duket i veshur me uniformë ushtarake. Pra jeni në një luftë, do të ndjeni disi veten në luftë gjatë kësaj kohë, gjatë janarit, akrepa. Luftë për ëndrat tuaja, luftë për të ardhmen tuaj, luftë për dëshira, gjërat që doni të realizoni, po mund të jetë edhe luftë me veten. Lufta me veten është shumë e rëndësishme për të përmirësuar, luftë me atë person që ke qenë në të shkuarën, që të arrish të bësh ai person që do të jesh në të ardhmen. E lufta me vetën është nga luftat më të rëndësishme që çdo njeri mund të luftojë, sepse shumë shpesh vetja jonë na pengon për të bëjmë që të bëjmë ato gjëra që ne duam të bëjmë. Prandaj kur lufton me veten, kur lufton me frikrat e tua, kur lufton me ato pasiguritë e tua, kur e nxjerr veten tënde nga zona e komfortit dhe në vend që të rish strukur e të fshihesh del në betejë, që në këtë rast betejë në mënyrë figurative po flas për botën, kur themi që jemi në xhungël, del edhe përballesh me njerëzit, përballesh me botën, përballesh me sfida të ndryshme që të arrit të dalësh. Kjo është forca që do t'ju duhet shumë. Pra, jo më tepër se sa forcë fizike, forca mendore dhe forca shpirtërore për të bërë ballë situatave të ndryshme. Pra, kjo do të jetë një tekst i fortë që do t'ju duhet për këtë javë, por edhe për më vonë. Sepse shikoni se çfarë ndodh në javën e fundit me tetën e Shkopimbe, kemi një situatë ku do t'ju jepet një mundësi shumë e mirë, një mundësi në të cilën duhet të veproni shpejt, mund t'ju duhet të udhtoni për ta realizuar këtë gjë. Çelësi është të veproni shpejt, okay? Pra mos të rinit mendoni, po të veproni, të hidheni në sulm. Do të jetë një mundësi që nuk e pristit, do t'ju vijë disi nga hiçi si mundësi, por shumë pozitive, do t'ju entuziasmoj, do t'ju bëjt ndjeni mirë, do t'ju kthej optimizmin nga ai sensi pesimizmit e imërzisë që mund keni pak në javën e dytë, do të ndjeni mjaft motivuar, plot energji, full force për para, mund të keni dhe plane për një udhtim, sepse është një letër që lidhet edhe me udhtime ajrore, mund të lëvizni diku, mund të filloni ta planifikoni disa persona në fund janarit, për disa persona edhe tjerë, mund të jetë për një kohë më të vonshme, po fillon si plan, si ide në këtë javë, dhe për disa, sidomos për beqarët, shikoj që mund të vi edhe një njohje e re, një njohje shumë interesante. Ku aty ku ti mund ta kesh humbur shpresën ose mund ta kesh humbur atë interesin ndaj dashurisë, aty vjen një njeri i cili thua wow, nga erdhi ky person, sepse më njëherë të tërheq vëmendjen, të bën më njëherë që ta mendosh ja gjithë kohës, ndjen një ndjesi të jashtëzakonshme kur e takon, një entuziazëm, një eufori, ndoshta disa nga ju mund edhe të ndjeni disa flutura në stomak apo ndjeni nervoz, duket sikur ju merret goja rreth këtij personi, nuk flisni dot qartë, nuk shpreheni, nuk ndoshta nuk mbani dot edhe një seriozitet, edhe gjithkohës qeshni ose me shakate këtij personi ose tregoni edhe vetë, më pas thoni po unë si edhe as veten kaj shumë ose po unë si usolla në këtë formë. Karakteristika këto që ndoshta nuk i keni ndjenja, këto që ndoshta edhe nuk i keni përjetuar për një kohë shumë të gjatë, mund ta kishit humbur atë shpresën që dikush do t'ju sjell këtë lloj ndjesie ose këtë lloj entuziazmi, por janë që do të ndodhë do të jetë ato që quhen edhe dashuri me shikim të parë, kur ndjehesh totalisht i përfshirë nga një person dhe nuk e kupton as vetë se si ndodhi, si ka mundësi, do mund ja bësh pyetje vetes më pas, që ua, po pse e thash këtë, apo pse u solla ashtu, por do të jetë një ndjesi shumë e bukur, shumë emocionuese, shumë e bukur, dhe ju shoh që do t'ju rikthehet
100% ai zjari i jetës, dëshira për të jetuar, gjithçka do ta shikoni më me optimizëm. Ndonjëherë njerëzit kur janë të dashuruar edhe shkëlqejnë, edhe në sjellje, edhe ndaj personave të tjerë janë më të qeshur, më të jubie, një lloj nuri që themi ne, marr një lloj zbukurohen. Shumë gjëra do ndryshojnë dhe besoj ato persona që i gjejnë veten fort te ky mesazh deri në fund të muajit, ndoshta më lini dhe koment deri në fund të janarit se si do ndodh kjo gjë për ju dhe sa mirë ndiheni. Do më pëlqen shumë kur lexoj gjëra pozitive nga ju. S'ka mundësi t'ju kthej përgjigjet e gjithëve, si janë shumë video e shumë komente, por i lexoj her pas here dhe kënaqem kur dëgjoj gjëra pozitive. Prandaj ndajeni dhe me mua, ju lutem. Dhe nga orakulli i kafshëve, mesazhi për ju është dog, qeni. Your loyalty and faithfulness is misplaced by serving too many masters. Pra, orakulli na thotë që besnikëria juaj dhe përkushtimi juaj është mund ta jepni aty ku s'duhet, ndoshta duke i shërbyer shumë mjeshtrave ose duke i shërbyer shumë personave. Nëse dikush ka abuzuar disi me, ose do të abuzoj disi me besnikërinë tuaj, mund tjetë edhe diçka që ka ndodhur edhe më përpara, një person që ka abuzuar me besnikërinë, me atë të drejtsinë tuaj edhe më përpara, dhe ju vazhdoni të jepni një shans tjetër, një shans tjetër. Letra edhe e forcës këtu në javën e tretë më thotë që duhet keni atë forcën për të thënë jo, boll, më thonë deri këtu, kaq, që atë dedikim, atë besnikëri, atë përkushtim që ju e keni të jashtëzakonshme, sepse akrepat o duan 100% me shpirt ose nuk duan fare ose duan të largohen, mos ja jepni dikujt që nuk ja di vlerën, që nuk e çmon aq sa duhet të çmoj. Sepse të kesh një person në jetën tënde, një njeri i cili të do kaq fort, me kaq intensitet sa ç'duan akrepat, është diçka shumë e fortë dhe shumë pozitive, po jo të gjithë ari e duan atë lloj intensiteti. Ka njerëz që ndoshta nuk e vlerësojnë, nuk e duan, mund ta marrin si dobësi, ose persona që nuk janë të gatshëm për të dhënë të njëjtin angazhim. Prandaj shikoni rreth rrotull juaj, nuk po flas vetëm në sensin e dashurisë, por po flas edhe në miq, në të njohur, në njerëz të tjerë, të cilët mund të jenë edhe familje, të cilët ndoshta kanë përfituar disi nga ajo çfarë ju keni dhënë, nga dashuria dhe përkushtimi juaj. Prandaj shikojeni situatën dhe nuk po them të shkëpusni marrëdhëniet, por që të atë gjithë atë përkushtim ta kanalizoni tek dikush tjetër që ndoshta e vlerëson shumë më tepër sesa ky person. Dhe nga orakulli i dashurisë, mesazhi është have faith, ki besim. Trust your faith in this situation. Pra, ki besim, besoj fatit në këtë situatë. Ju thashë shumë e rëndësishme sepse jeni në një periudhë transformimi, jeni në një periudhë fillimi, le të themi, gjithçka do të nisë tani dhe duhet të keni besim te kjo ndjesi. Jo më kot kemi dhe simbolikën, edhe simbolikën e fluturave. Fluturat gjithmonë përfaqësojnë transformim, ndryshim. Prandaj në qoftë se do t'ju ndodhë kjo, do t'ju japte këtë si mesazh se po e ndjej të fort, në qovë se ju ndodhë që në momentin që takoni këtë person, ose ju jepet kjo mundësi në javën e fundit, dhe ju ndodhë që rrugës kur jeni ati ose kur ktheheni, shikoni flutura, shikoni një flutë, mund të shohësh një flutë, mund të shohësh disa flutura, mund ndodhë ndryshëm për personën, ndryshëm, merreni si mesazh që jeni në një fazë transformimi, se asgjë nuk ndodh kot, jo më kot e pat këtë video, e morët këtë mesazh, jo më kot ndodh i që u takuat me këtë person, dhe jo më kot po shikoni atë simbolikën, po shikoni një flutur për të përfaqësuar këtë simbolik të transformimit dhe të ndryshimit. Dhe ardhmja, jeni në këtë rrugëtim që ndoshta tani nuk e shikoni, po ardhmja është ndritur. Jo më kot kemi dhe simbolikën e diellit që përfaqëson sukses, realizim, arritje dhe optimizëm edhe një të ardhme që do të shkëlqejë, që gjithçka është e bukur me lumturi. Prandaj keni besim, jepini forca vetes edhe atëherë kur duket sikur gjërat nuk po shkojnë ashtu siç doni ju, ajo forca shpirtërore dhe optimizmi për të ardhmen do t'ju mbajë gjallë derisa gjërat të realizohen ashtu siç ju i dëshironi. Okej, kjo është gjithçka që shikoj për ty. Për muajin janar, të falenderoj shumë që më ndoqe, nëse të pëlqeu ky lexim dhe do ta shpëndash, të lutem shpëndaje edhe me miq të tjerë të shenjës së akrepit që edhe ata të marrin këto mesazhe.
Falenderoj edhe një herë dhe bashkë të dëgjohemi në video të radhës. Mirupafshim.